Disa më pak e disa më shumë të sukseshëm në punën e tyre. Të përkushtuar, të dashur nga opinione, idhuj të shumë kujt. Por në anën tjetër sa i përket jetës e tyre private, ata vazhdojnë të jenë single. Pse, çka qyshe tek, na të rëgojnë më së miri beqarët vetë. Janë të famshëm, të suksesshëm, kanë pothuajse çdo gjë që ndërrojnë. Jetojnë një jetë që shumë kush dëshiron, por vetëm një gjë i mungon paketës së tyre jetësore. Ky është statusi jetës private që shumica e stratës sonë kanë, edhe pse kanë të gjitha. Në këtë aspekt, ata tregojnë më rigoroz se çdo tjetër, ndoshta përshtatja personalitetit me partner apo puna të cilën e bëjnë ata. I penalizojnë në këtë aspekt, duke ja bërë shumë të vështirë të jenë të aftë të gjejnë fatin e jetës. Problemi është thotë që normalisht ka shumë vështirësi, jo vetëm për këngëtarët, por gjithë ndikon tek gjithë njerëzit e njëjtur, pra njerëzit që merren me art. Aq më tepër për këngëtar, pasi dihet një lidhje do përkushtim, do të kesh kohë pra të përkushtosh kësaj lidhje. Në përgjithësi artistët edhe këngëtarët në lëvizje sa lart poshtë në për turne të ndryshme. E të jesh artist ku shumicën e kohës i e i përballur me kamera, fansa, takime, koncerte e që je në qendër të vëmendjes, shkakton dëme në një lidhje. Në përgjithësi ne këngëtarët jemi pak egoista. Karrierista të themi kështu, edhe gjë që partneres apo partnerit që si përket fushës tënde nuk i vjen mirë, edhe kërkon më shumë vëmendje, mirë po ne jemi mësuar që kemi shumë vëmendje, edhe jo të dorojmë shumë vëmendje. Pasi që kja din të eket vetës, ato ta kishtë më të letë si nani të gjenjë një partnere të famshme. Para me ndo dy artistët, dy këngëtare, shumë e vështirë, të dy me, e thash, me emocionet njëjta, me streset njëjta, është shumë e vështirë. Unë zë kësha përpëruar kur ta kisha të dashun, apo edhe bashorte në këngëtare në mënyrë kategorike. Se njëj do dilte nga pengjeria, tjetëri nga tera, të dy bashkë shumë e vështirë. E ky mohim vjen nga një përvojë e hidhur e tij, që e kishte përjetuar vite më parë. Më ka ndodhur të kem pas një lidhje tërveçare me të fushës time, me kolege këngëtare. Para shumë vitesh ka ndodhur kjo, kështu që emra e tham, s'ka shansa të përmendim. Ka vajtur sa ka vajtur edhe aq zgjati, 3 vjet, kështu që mendoj që ka zgjat shumë bile. Por që dëshiron të martohet e të krijoj familje, kjo është pa dyshim dëshira e ti ma e madhe. Plus 2014 të më gjemi i nuse, edhe të bënja 4-5 kalama i shpete shpete. Si pas Rozana Radit, i gjithë sekreti që ndronë në mirë kuptimin e lidhjes. Nëse ke një njeri të saktë në krah, një njeri që e kupton pozicionin e punës tënde, e kupton që kjo është puna jote dhe duhet bërë si punë që është, besoj që nuk ka asnjë lloj gjëje të vështirë. E Rozana ka pasur përvojë në lidhje ku të dy partnerët kanë qenë të së njëjtës fush. Për shembull, unë raportin që kam pas me kreshën jemi kuptuar shumë mirë në lidhje me profesionin, por kishte gjëra private që nuk binim të akord, nuk ishim në një mendje. Në qoftë se të dy nuk mendojmë njësoj dhe nuk shikojmë në një pikë përbashkët të lartë, atëherë është e kohë që kjo lidhje të vazhdojë. Por cila është arsyeja që Rozana Radi ende nuk e gjeti shpirtin binjak? Ti je single është privilegjë, ti je single dhe e lumtur. E në të njëjtën pozitë, me statusin beqar në krah, është edhe Adrian Gagja. Si duket, fama e tij të cilën e posedon që një kohë të gjatë, i ka shkaktuar dëme në jetën personale. Është pak vështirë për me gjithë një njeri që mundet me ta kuptu pikëspari punën, definitivisht është shumë vështirë. Edhe pse për shtypja e shumë njerëzve që këtë artist ka një jetë dashurore mjaft të ngjeshur, me shumë femra për rreth, e vërteta qëndron diku tjetër. Jeta po më duket e artistit, do definitivisht shumë jetë e vështirë, sepse jetu përballu me shumë obligime, jetë te për janë angazhum, sidomos në momentin e sukseshëm, kur ki për shembul, unë si muzikant kam në hit, normal, ekzistojnë shumë emisione, shumë gjirime, koncerte, dhe gjitho sen ta merë energjinë edhe kone, dhe është me të vërtet vështirë për me qëtë në këtë periut një njeri që mundet me ta kuptu këtë fasë.
Përveç këtyre, ka artist që me vite e vite i shëndrojnë besnik statusit single. Ndërto, është edhe Elvana Gjata, e cila privatësinë e saj e mban më se sekrete, duke e lënë një pikpyetje të madhe sa i përket statusit të saj. Njësoj po vepron edhe Genta Ismaili, e cila ka shumë vite që nuk ka prononcuar ndonjë lidhje të mundshme. I gjithë fokusimi i saj jetësor ka shkuar në karrierë, kështu duke e bërë më të vështirë që ajo të krijojë ndonjë lidhje. Po ashtu, edhe ish reperi kosovar, Ledri Vula, pas disa lidhjeve dashurore që pati, kohë pas kohë, i rikthej statusit të tij që siç duket po i pëlqen mjaft shumë. Dikur qifti më i përfolur e estradës, Afërdita Dreshaj dhe Shpat Kasapi, pas ndarjes së tyre, si që duket jenë duke pasur mjaft të vështirë të sistemojnë me partner të rinj. Dashuria e saj me nënën nuk po jep hapësir të duar këngëtares shkupjane Adelina Tahiri që të jetë më e hapur në kërkimin e dashurisë. Edhe pse e re në mosh, Adelina vazhdon të jetë single e të punoj vetëm me veten e saj. Prej kohës që ajo përmend për lidhjen e mundshme me Lori Fcanën, Adelina braktisi media sa i përket jetës së saj private. Asnjë lidhje dashurie nga ana e saj nuk u publikua më. Ndoshta puna e modeles, po e kurzon atë që të ketë primare karrierën, kështu duke lënë anash jetën dashurore. Angela Martini është ajo e cila nuk bën pjesë në media me jetën e saj, e famshme, e bukur, seksi, e suksesshme në karrierë, por mangësia në jetën e saj qëndron partneri në krah. Edhe pse po kalon kohë të madhe në shtetet e huaja, gjë që si që duket po indikon edhe për të gjetur fatin e jetës, Dafina Zeqiri ka vendosur të lej pak anash romancën duke u lidhur ngusht me muzikën e saj për këtë vit. Prefer.